Faleminderit nderuara nën kryetare e kuvendit në lidhje me çështën e ngritur nga deputetja e Aleancës për Armërinë e Kosovës para folëtorës kuvendit në shtëpinë e popullit të Kosovës. Unë jap zotimin si çdo herë që puna dhe angazhimi jem është i pastër edhe më vjen keq, po është njëna prej veprimeve ose angazhimeve më të mëdha që një ministri i qeverisë së Republikës së Kosovës ka bën luftimin e krimit dhe të korrupsionit. Sa i përket pretendimit rreth idesë së një eksporti të realizuar nga një operator ekonomik si eksport në Shqipëri, tashmë janë të gjeturat e realizuara nga gjushmëria dhe verifikimi, po nikosisht edhe analizat e laboratorëve më të avancuar që i ka Republika e Shqipërisë. Sidoqë të jetë, edhe një pseudo-gazetar dhe një analist, edhe një subjekt politik i cili ka dashur dhe është që të konfrontohet me mua, gjithë ky veprim duket që është sinkron e mua më mirë që e përmendë vetëm për me shpërfaqë realitetin në një prapaskene të një tendence për të paraqitur si një veprimtari abuzive, për çka dikush që e ka ngrit, tashmë edhe mbi bazën e fakteve ka edhe pjesën e padis për shpifje, e më vjen keq që në rast se dikush edhe nga deputetët e kuvendit të Kosovës i bashkangjiten një shpifje të tillë ordinere.